Kraha z debatave politike mbi strukturën etnike më tepër shqetësim në Maqedoninë e Veriut duket se krijon ulja e numrit të popullsisë në krahasim me regjistrimin e fundit të para 20 vjetëve. Njohësit e çështjes thonë se është emigracioni në shkallë të konsiderueshme i qytetarëve të këtij vendi drejt Evropës perëndimore që ka shkaktuar rënjen e numrave të banorëve rezident. Edhe Banka Botërore qysh para ca vjetësh pati konstatuar se mbi 400.000 qytetarë të këtij vendi ishin larguar brenda një periudhe 10 vjeçare nga vendlindja për një jetë më të mirë në shtetet perëndimore. Në Gostivar, për shembull, ka mbi 21.000 banorë rezident më pak krahasuar me censusin e vitit 2002. Rënje të numrave ka në për shumë komuna, përveç qytetit të Shkupit ku janë regjistruar rreth 20.000 banorë më shumë, por kjo mund të jetë si rezultati shpërnguljes drejt krye qytetit nga komunat të tjera të vendit. Megjithatë, në rezultatet e emtit të statistikave mungon përcaktimi etnik dhe gjuhësor i rreth 132.000 banorëve apo mbi 7% për të cilët emti thotë se e kanë bojkotuar procesin ose për arsye të tjera nuk kanë mundur të regjistrohen. Partitë konservatore maqedonase shprehin dyshime tek të dhënat e entit të statistikave dhe paralajmërojnë mosnjohjen e rezultateve dhe organizimin e një censusi të ri sapo të vinë në pushtet. Državniot Zavod za statistika i pokreto ashtu... Enti shtetëror i statistikave nuk mundi edhe pse kishte në disponim të gjitha mekanizmat që nga sistemi arsimor deri tek letër njoftime dhe numrat AM e tjerë të përcaktoi përkatësimin e këtyre 132.000 qytetarëve Maqedonas, tha Antonio Miloshovski i VMRO DPMNS. Edhe Alianca për Shqiptarët në opozit thekson dyshimet mbi censusin, ndërsa thot se po i shqyrton të dhënat për të dalë së shpejti me një analizë të holësishme. Në qofë se kanë shku me një tip logike me kryqëzim të dhënash të regjistrojnë 132.000 banor, atëherë me pot njëtën kryqëzim të dhënave mund të regjistrojnë edhe ato 400.000 banor të tjerë të cilët nuk janë regjistruar. Pse janë përjashtuar ata? 132.000 banorët e logaritur nga ana në Tyrez, nga ana e endit për statistika, duhet të largohet dhe mos jenë pjesë të numrit të qoftë të përgjithshëm të popullatës, qoftë të rezidentve ose jo rezidentve. Përfaqësuesit e pakicave turke dhe rome që përfaqësohen me 3.8% përkatësisht 2.5% dhe vlerësojnë procesin si të manipuluar politikisht dhe thonë se nuk i pranojnë shifrat. Ndërkohë, partitë e pushtetit i kanë mirëpritur rezultatet, sikurse edhe Komisioni Evropian. Kryeministri i Maqedonas, Dimitar Kovacevski, thekson se censusi është realizuar sipas të gjitha standardeve evropiane dhe jep të dhëna të sigurta, të besueshme, valide dhe të dobishme. Ali Ahmeti i BDI-s thot se censusi nuk duhet të shërbejë për betejë të pakuptim të ndërtnike dhe se rezultatet janë njohur nga ekspertë dhe organizata ndërkombëtare. Po që se hapim konteste, shqiptarët do thonë edhe një 200.000 deri në 300.000 nuk janë regjistruar. Maqedonët po ashtu. Dhe çka do bëjmë? Ne shtetin ton do ta shndrojmë në një arenë debatesh që asgjëkundi nuk na shpihet përveç se acarimit të mbrendshëm në mes të etnive. Për zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.